Me siguri e humbët, Donaldi nuk haron Beatrixën, i bën dedikim para të gjithve. Ju kujtohet kënga që ishte në sfond teksa Trixa dhe Donaldi janë puthur për herë të parë në Big Brother VIP Albania. Ata e kujtojnë shpesh duke i qeshur, por nëse nuk ju kujtohet, u akujtojmë ne. Bëhet fjallon për këngën në një portokale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të kënduar nga Irini Shiriakon, teksa mbrëmjen e dieshme Donaldi ishte në klub bashkë me Elgitin, Romeon, Fifin e miqtë të tjerë. Ai e shijoi në maksimum natën e parë jashtë shtëpisë dhe pse Trixa nuk u pa askund. Mirpo, ai nuk e harroi. Donaldi u sigurua që të kujtonte para një publiku të tërë. Ai, Elgiti dhe Romeo ishin në sken duke kënduar e kërcyer. Performanca e tyre u mbyll me këtë dedikim për Trixa me këngën në një portokale dhe padyshim që ka qenë një super atmosferë. Thank you.